Jemi në studio me zotin Teodor Kristuli. Mirëmëngjes, mirë se erdhën në studio, kryetari i Unionit Tregtar Agroushqimor. Gjithashtu kemi edhe administratorin e kompanisë PDF që tregton edhe vajën Olim, Aredi Sado. Mirëmëngjes, mirë se erdhët në studio zoti Sado. E nisim me një herë me ju zoti Kristuli. Si ju duk si deklarata e kryeministrit si premtim se zakonisht jemi mësuar me premtimet më shumë në këto periudha? Shiko, të thuash që do nxjerr atë, domethënë në kredi sovrane, është gjë mirë. Domethënë që shteti të mbulon mundësitë dhe nevojat që ti ke. Pse? Sepse çmimet janë rritur. Detyrimisht një domethënë biznesmen i cili ka përdorë deri tash në gjithë zinxhirin e vet 1 milion euro, tash i duan 1.7 milion euro që të përballojë të njëjtin mall në qarkullim. Pra në këtë aspekt është gjë e mirë. Mi po themi që është e pamjaftueshme, sepse të themi për shkak që do marrim mall me shumicë. Mall me shumicë varet nga disa faktorë. E para një varet nga depozitët. Pra çdo fabrik ka depozitat e çdo biznes ka depozitat e veta dhe nuk është mundësia e dytë është skadenca. Sa mall do marrë? E treta është që do ta marrë këtë mall, po detyrimisht do t'i paguajë gjithë detyrimet në atë moment. Dhe si do ta marrë? Bursa nga krahu tjetër, bën të vetën, një e shkon lart, një e shkon poshtë. Pra, më duket më tepër, domethënë, dëshirë kjo pjesë e fundit, jo për kredi sovrane, më duket më tepër dëshirë se sa mundësi. Në lidhje me kredi sovrane, do jetë gjë shumë e mirë që të jepet mundësia që shteti të ndërhyjë që kjo të jetë sa më e butë. Mos harrojmë, çdo lloj kredie ka një kosto. Banka do marrë pjesën e vet. Dhe kjo kosto do rëndojmë mbi këto artikuj. Pra, jo vetëm që nuk e ul, po kjo do të arrisë si çmimin. Do të arrisë më tej. Në një farë mënyrë. Ajo që ne kërkojmë, në rast se e kemi thënë disa herë, edhe në këtë panel e kemi thënë edhe në panel tjetër, kërkojmë që të ketë bëhet mundësi diçka për fiksimin në vlerë nominale të themi të VSH-s, e cila sa më tepër ti rritet çmimin në bursa, ti ke konkurent, jo vetëm ato që rrit çmimin atje, por ke konkurent e shtetit, sepse shteti merr në të njëjtin raport merr para më tepër. 20% e këtij çmimi të motorit rritur. Le të themi, ke karburantet, karburanti si të mund fiksohet? Ne kemi qenë që para domethënë para lufte ka qenë karburanti 1600 lek. Po flas më të vjetra, që ta kuptojnë njerëzit. Dhe ama, pjesa që merrte shteti ishte 900-920 lek. Sot karburanti është kjo që është, 237. Dhe pjesa që merr shteti është mbi 1200 lek. Pra, në moment që ne goditemi nga pjesa që s'kemi që bëjmë, që është pjesa e bursës, ne në krahun tjetër rrisim në vetë tatimi, për këtë nësë në rase do të fiksojmë një vlerë nominalit të VSH-s, që në rase rritet dhe tre fish bursa, mos rritet tre fish të VSH-ja, atëherë kjo është ndihmë reale që ne mund të japi shteti. Po mbetemi te e diskutojmë rreth këto, po mbetemi fillimisht te garancia sovrane. Zoti Sado, si ju duket ju propozimi i kryeministrit për këtë garanci sovrane dhe nëse produktet nuk shiten në kohë, do t'i marrë shteti thaj? Patjetër që parimisht garancia sovrane, e cila siguron jep mundësinë që të gjitha bizneset të marrin një kredi me kolateral të dhënë nga shteti, patjetër që shumë pozitive për biznesin në këtë situatë. Duhet të kuptojmë diçka. Koncepti garancisë sovrane që po jep në këtë moment në fakt është ideja për të dhënë për të kredituar bizneset me qëllim krijimin e një rezerve. Pra në këtë rast kemi një po e quajmë në thonjza bashkëpunim midis shtetit dhe biznesit për të krijuar një rezervë për konsumatorin për periudhën në vijim. Pra që do të thotë, për shkak të pritshmërisë që kemi të krizës, të rritjes më teshme të çmimeve dhe ajo që është problemi më i madh, mungesës së produkteve të ndryshme në treg, atëherë po krijohen kushtet për krijimin e një rezerve, e cila në thonjza për popullin ose për tregshikuesit ndoshta mund të kuptohet pse nuk e krijon shteti këtë rezervë. Në fakt shteti ka të pamundur ta krijojë këtë rezervë. Arsyet janë shumë të thjeshta. E para bëhet fjalë për kapacitetin mbajtëse të gjithë kategorive të produkteve. Domethënë po flasim si ato të produkteve të shpartës sidomos. E dyta, menaxhimi nga ana e shtetit do të bëhet patjetër i pamundur, krahasuar me menaxhimin mjaft më të mirë që bën vetë biznesi duke njohur shumë më mirë proceset dhe gjithçka tjetër. Atëherë, në këto kushte, patjetër që garancia sovrane garanton një kredi për të gjithë neve, për të marrë sa më shumë, për të krijuar një gjendje stoku rezervë për ta ruajtur për të ardhmen. Kjo gjendje stoku, që
që do të krijohet dhe garancia që dha kryeministri është që në rast të një ndryshimi të mundshëm nesër të bursës në drejtim të rënjes çmimit. Gjithashtu, mund të ketë arsye nga më të ndryshmet për shkak të rritjeve të çmimeve më të tejshme etj, mund të krijojnë situata që nuk shiten më produktet, ato do zëvendësohen disa nga produktet tona të sportës. Në këtë rast vajt, si unë përfaqësoj për shembull, patjetër që do të shkojë mund të shkojë drejt zëvendësimit me vajra të tjera apo me produkte të tjera, yndyrna të tjera, të cilat mund ta zëvendësojnë. Atëherë, përsëri në këtë rast qeveria merr përsipër që në rast se ky produkt për një afat caktuar nuk do të shitet ose do të ketë ndryshim të çmimit në blerje në të ardhmen, atëherë do të jetë vetë shteti që do ta blejë. Po me cilin çmim? Atëherë, patjetër që blerja nuk është diskutuar. Patjetër që u flasim për kushte teknike. Atëherë, në kushte teknike patjetër që kjo përcaktohet nëpër bordet përkatëse. Pra nuk është diçka që neve do marrim përsipër, do shkojmë atje dhe do themi, shiko, merret ditë tani majsa kanë blerur merret ti, ndërkohë që unë gjatë kësaj periudhe kam emetuar kosto, që janë kosto magazinimi, janë kosto të parave të shpenzuara, interesa, etj etj. Edhe pa marr parasysh faktin që po e blini me çmimin më të shtrenjtë në këtë moment që flasim. Po patjetër, në jon, tërë çmimi, jo thash, nuk është te shumë i rëndësishëm çmimi, sa është i rëndësishme krijimi i rezervës. Pra çmimi në këtë rast ok, do të blihet me atë çmim që është, do të jetë transparent, bordet për këtë janë krijuar që të jetë sa më transparent, dhe u bëllë një ftesë për të gjithë edhe për shoqërinë civile që të jetë prezente në këto borde, ndoshta mund të jenë edhe media prezente për të parë dhe për se sa transparent jemi në vendosjen e këtij çmimi. Nuk e di nëse më kuptoni. Pastaj, edhe shqetësimi që parafolsi tha, është i vërtetë që në fakt a do arrijmë të mbulojmë ato shpenzime që do na krijojnë shtesë? Pra, do të kemi shtesë në kapacitetet e magazinimit, do të kemi interesa të shtuara, pavarësisht sa e zbutur mund të jetë ajo kredi që do të jepet, përsëri kemi interesa të shtuara. Normalisht, deri tani në strukturat e vendosjes së çmimit që ka pasur nëpër borde janë vendosur dhe kostot përkatëse dhe besoj që do të shtohet edhe kjo kosto. Nëse krijojmë rezerva të mëdha, është ajo që ngriti zoti Kristuli që ekziston mundësia që produktet të skadojnë nëse nuk përdoren, nëse krijojmë më shumë rezerva. Patjetër që do të shpjegoj diçka. Produkti që skadojnë, në rast se flasim për produktet e sportës, janë produkte që në përgjithësi janë me skadencë afatgjatë, në përgjithësi. E dyta që shumë e rëndësishme, patjetër që këto nuk janë rezerva ose stoqe të paqarkullueshme. Patjetër që këto qarkullojnë. Pra, nuk është se ti do krijosh një rezervë, maksimumi i rezervës kërkuar është 3 mujore. Një kërkesë pati edhe nga ana ime dje ishte që vetëm për vajin të ishte pak më afatgjat për vetë problematikën që ka vaji, krahasuar me pjesën tjetër të produkteve, sepse ka një mungesë më të madhe në treg të vajit, lule diellit, flasim, krahasuar me produktet e tjera të sportës. Për shkak sepse prodhimi realizohet i vajit në masën rreth 80% realizohet në Ukrainë dhe në Rusi, aty ku po zhvillohet sot lufta. Të gjitha këto produkte janë të riciklueshme, pra nëse ti merr një rezervë, krijon një rezervë 3 mujore dhe e qarkullon në mënyrë të vazhdueshme, patjetër po marrim rastin e si mielli, si vaji, si të gjitha janë produkte që kanë një mundësi që mund të riciklohen. Aktualisht ne kemi rezerva kompanitë private, kanë rezerva dhe sa mund të përballojnë me këto rezerva që kanë kompanitë private. Tani patjetër që unë nuk mund të flas për të gjithë fushën e biznesit po, që përgjithsisht me ata që ju keni kontakte. Me ata që kemi kontakte, rezervat nuk janë të mëdha, domethënë që të tilla për të përballuar situatat vështira. Duhet të kuptojmë një gjë që krijimi i rezervës ose i një stoku, po e quajmë tani të tepërt, garanton dhe një marrëdhënie tjetër. Dihet që pritshmëria e çmimeve është në rritje. Pra në rast se ne blejmë sot, gjithmonë do jetë diçka më mirë se sa nesër. Pak të për situatën që flasim, sepse ajo që pritet është që kriza është botërore. Pra, në këtë rast kemi dhe një ekuilibrim më të mirë të raportit sasi çmim. Domthonë, nëse blejmë në këtë moment mund të ketë një pozitivitet për nesër. Pra, ky stok dhe të ketë një çmim, po të themi, pak më të mesatarizuar dhe më të mirë për konsumatorin për periudhën, po themi, 3-4 mujore e tjera. Për më tej, pasaj duhet parë nga çmimet në cilin do brihet produkti dhe si do krijohet rezerva. Po, mbi gjitha mund të jetë një mundësi e mirë edhe për të siguruar produktin, se ndoshta nesër pas nesër... Kjo nuk diskutohet, krijimi i stokut është mundësi patjetër që të krijohet rezerva. Kishit diçka për të shtuar, zoti? Do të thonë unë jam kam ngul ke rezervat shtetërore. Në fund fare nuk po bëni teori, këto çdo shtet i ka. Pse them rezervë shtetërore? Rezervë shtetërore sepse shteti në këtë rast do të na ngarkojë të gjithë detyrimet, do të thonë merret i mbaje, magazinohet se ta njohim më vonë, jo zotëri, duhet rezerva shtetërore të paktën siç e kanë gjithë shtetet këtu ku jemi ne afër. E dyta, ke pjesa e depozit e sasive të mallit. Unë kam thënë përpara, kam qenë në studion tuaj. Sasinë tremujoshe industria që e miellit për shembull, e përpunimit të grurit e ka. Aktualisht ajo nuk ka 3 muaj, ka 2 muaj, sepse kishte 3, tash i ka 2, por
ka një tregus shumë të mirë momentalisht që kanë filluar duke ardhur malli nga jashtë, konkretisht janë rrugës me kontrata të bëra, si në Francë, Serbia i liroi ato, domethënë zbatimin e kontratave, kemi 20 mijë tonë grur për të marrë në Serbi, të shihin në këtë moment janë duke ngarkuar. Dhe kështu që ne nuk kemi ngjet pa mall. Ne nuk kemi luftë. Tregjet janë gjithë të hapura, mall ka kudo. Dhe sa për të thënë diçka, vetëm më dije që u tha që ndje par dije që mund të bjerë pak ajo lufta që nuk pashuan e këte, direkt bursa e grurave ka rënë. Sa përqind. Ukraina, Rusia që s'marim do të akoma, ka rënë ke 10-12%. Por ke krahun e Francës, ke ke këtë zonën e Evropës, ka rënë 7, 3, 2, por gjithsesi është tendi zbritës në rënje. Pra, një fjalë u tha në përfundim në luftës, direkt ram. Ku ke garantë se dimnesë mund të përfundoj lufta? Mos haro, i kemi çmime aktualisht 80% mbi çmimet e para. Ka qenë gruri 230, 250, tani ka vatur 420, 410. Dhe është, domethënë, është tepër e mahisur pjesa e çmimit. Dhe që të marrësh me kredi, qoftë sovrane, duke vënë kolateral shteti, pa rëndësi ka, bankës do t'i paguash parat. Ajo që kisha tjetër për shtuar, unë qofse ka mundësi, është që kjo pjesa e, që ishe shumë interesante, pjesa e panele voltaike. Ajo do një mojë shumë biznesin. Sepse dhe tani, pjesën në panele voltaike është lejuar dhe në 500 kW. Gjë cila, pra si biznes të madhë, nuk është i mjaftushëm. Kjo lypset që të shikohet kuadri ligjor, që të ndryshohet, që të fillojnë. Që të lërë pak dorë të lirë, të pak të nësaj të akon instalimit? Jo, investon, dhe më dhënë, kjo është dorë e lirë që ti dhe mos ma kushëzosh mu me 500, se s'më hynë punë mua, jo, 500 kW. E kufizon, po? Ma kufizon. Tire që kanë, dhe më dhënë, është këshu, industri të flasë, industri e grurit aktualisht është me optimizm, dhe më dhënë, e përpunimit grurit. Sepse shmimet janë në një rënit lehtë, sepse u do të thonë pezulluaj rritja, rritje. Pra ju po thonë që në këto kushte, kur e shohim që edhe mund të ketë një rritje... I bën vetë privati, depozita plot janë. Tash i po vinë e vapor, po vinë 10 ton me grur, 2 ton këte, absolutisht. Nuk kemi një të rezervën e luftës duhet ta krijojë shteti. Tani, si që ka qënë gjithmonë. Dhe sa për depozitat, depozitat jashtë një kusht kryesor, nuk e dike, zotëria një fëmijë nësi në e vajtë, por nuk ka kuaj kaq depozitat lira, sepse ato janë depozita specifike. Do ta marrësh në Prsillosa, këta e kanë në tanker. E kështu e kështu me radhë, nuk bësh zonë magazine. Në specifike që kanë kushte. Në këtë rast është e pamundur. Vetë shteti nuk disponon sot depozita për. Shteti i bëj depozitat, siç e kanë gjithë shtetet e botës. E para, dytë ata e kanë sekret me ligj. A është do të thonë ata se tregojnë se çka kanë. A është kjo një mënyrë që qeveria të siguroj fakti që thasim nëse nuk shiten këto produkte, do t'i blej shteti, a është një mënyrë për ndihmuar biznesin, apo është një mënyrë që edhe shteti vetë krijoj rezervën e vetë shtetërore? Kjo është një mënyrë që shteti do të garantoj blerjen. Pra thot, edhe i risk që zëtëria përmëndi, të mos ekzistojë nesër. Pra në qëse sot flasim për depozitat, kur është dhe po të shohësht, janë këndvështrimet ndryshme, do të thot që unë sot për shembull depozitimin e tepërt që ka gruri e shoh me risk. Pse? Sepse gruri, siç e shpjegova, në fakt Rusia dhe Ukraina sot përbëjnë 25% të prodhimit botëror. Por nuk do të thotë që Rusia nuk e ka gjendjen e grurit sot. E ka, nuk po e shet dot. Kjo është çështje tjetër. Vetëm është i bllokuar atje. E ka të bllokuar atje. Ukraina. Ukraina e ka. Në momentin që të mbaroj lufta mund dalë edhe në kosto. Ato rezervat, po, ato rezervat do dalin. Pra që nuk mund të marrësh ato rezervat do dalin nesër. Por sa për këtë ul çmimin, nuk e merr. Kjo do ta uli çmimin. Dhe unë sot biznesin e grurit e shoh më të rrezikuar sot, sepse me depozitën 2 mujore që ka krijuar vetë biznesin e grurit, do të shihet më shumë të marrë. Në rast se shteti do të ndërhyjë duke stimuluar krijimin e kësaj rezerve dhe garantimin që nesër ta blej unë në rast se bie çmimi i bursës, unë e mendoj si situatë më të garantuar, varet nga këndvështrimi pra. Po ta blej unë me çfarë çmimi? Të lutem këtu në një këndvështrimi më neve. Pra, jo këtu jemi në këndvështrim. Pra ne nuk depozitën do ta marrë shteti atje, ta ket. Do t'i bëj, do të ketë pjesën e vet. Nëse buzat janë të hapura. Po, të garanton dhe ty. Të garanton dhe ty. Këtë më të garantuar e ke ku dush mall. Nuk ke luftë. I ke lufta është që është janë bllokuar, se në fatkesisht 89% ju e fat është
i vajtua e shandej 8% e jona është nga ajo zonë, nuk diskutohet. Dhe kjo që tha, do më dhe njemi një fjallë bashkë, në moment që lirot lufta, ty të zbreta i ajo sa sigurur që ke, e ta qotë shmimin për... Për dhe përgjende që ke. Me gjitha të, okej. Ndale me pak të kjo bordi i ushqimeve. Në rastin e vajtë do t'ja spikoj vetëm diçka. Kemi një ndryshim në rastin e vajtë, sepse gruri dihet që mbillet në periudhat nëntor-dhjetor. Do më thënë është një produkt që mbjellet në të periudhë dhe normalisht kudo është i mbjellet dhe në Ukrajin, ati ku përgjellot luft, gruri është i mbjellet, pa mërësisht dëmeve që përshkakton luft në disa zona, si do mësë zonat, po themi, lindore, do më thënë është kurse rast një farës le djelit në drusha. Farës le djelit mbjellet muaj në mars, muaj në mars sa po mbjellet sot, do të thotë që nuk është bërë asë një mbjellet në Ukrajin, e cila përfaqëson 24% të prodhimit botëror të lule djelit, botëror, 24%, nuk është mbjell asnjë farë lule dielli. Përveç një zone super të veçantë, domethënë që është shumë larg afër Polonisë e tjera tjera që rusët se nuk e janë afruar, por që janë shumë pak. Kjo parashikon për sa i përket vajit problematik të mëdhenjshme. Do nuk është e njëjta gjë prasi me drithrat. Që do ketë një periudhë më të zgjatur kohore. Tani ju a shpjegoj pak njerëzve sepse vaji ka një çmim aq të lartë ju shpjegoj Ukrainën. Sa shpjegoj? 4000 lek, po flas me vjetra 4000 lek një shishe vaj. Po flasim me vjetra 500. Juve vetë këto opinione, vetëm ju pa ju pyesë të dy. Këto opinione keni nga mediat që dëgjoni edhe veçardhë juaj apo keni parë market? Ne 4000 lek kanë parun market. Në parket 4000 lek. 4000 lek. Një vaj, nuk po e përmend emrin, po një shishe vaj është 4000 lek. Mos e ke marr mirë se. Atë mos e ke marr mirë se. Një vaj lule dielli 4000 lek. Kemi bërë vëzhgime të vazhdueshme edhe në tregje për të sjellë. Ne mund të obiem të dokumentuar, të paktën sa i përket rrjeteve kryesore të supermarketeve, në marketeve serioze, se pastaj ka markete, ti u them, pa paragjykim, por ka markete në përlagje, të cilat unë nuk as kyzin gjirë që në përdiskutojmë nuk e komandon dot, as kush nuk e komandon dot, të cilat mund të vendosin qmime të larta. Nuk i quaj dot abuzive, se vishë e drejta e ti për vendosur qmimin, por vendosin qmime të larta. Ndërko që qmimi sot, ku do që ju të shkoni, nuk se operon 305-310 lek. Shkoni në qëfar dolloj rjeti, supermarketesh, marketje të tjera. Shte pa mundur. Nëse gjejmë më shtrend, do vini prapë në studit të diskutojmë. Pa tjetër. Më thoni vetëm, ju lutem, se kam përshtypjen edhe tani, po të kërkojmë në arkiva e kemi më shtrend. Ju lutem, vetëm, ju thash, ju lutem të përjashtojmë njësi shitje, dyqane shumë të vogla. Ju supermarketet po flasim. Pa tjetër, që tani, në këtë moment. Në qofë se me një tani, unë direkte ju them, qëndron apo nuk qëndron. Do rritet më tej me këtë që ju that për Ukrainën edhe 44% që rrezikon të mos prodhohet në vit? Patjetër që çmimet do të jenë në rritje të vajit. Po flasim për vajin, lutem nuk duhet që të jemi shumë qartë për të tjera sepse është një situatë krete ndryshme. Është krete ndryshme. Vaji është në rritje për këto arsye që ju shpjegova. Gjithsesi është andaj në zonë. Ai është, aty është prodhimi, aty nuk po prodhohet sot. Si e shihni punën e bordit për çmimet e produkteve ushqimore edhe këto kontrollet e ministrave, zyrtarëve që dalin nëpër supermarkete? A ka funksionuar bordi për të shmangur abuzimet apo çmimet e larta? Para, ju lutem, terminologjia abuzim sot është rregullova ta çmimi lart. E kuptoj, por përsëri ekziston kudo, nuk është vetëm këtu. Ju lutem, është e padrejtë, jemi në ekonominë e tregut. Askush sot nuk vendos tarifa mbi televizionet apo mbi mediat se çfarë sa koson një reklam, apo po flas për juve që jemi këtu bashk, apo diku tjetër se sa kushton diçka tjetër, apo sa është paga e njërit apo e tjetrit. Pra, automatikisht nuk ka të drejtë askush në ekonominë e tregut lirë që të ndikojë te çmimi, te çmimet e vendosura. Konkurenca. Pra, është konkurenca ajo që përcakton. Sa i përket bordeve, bordet kanë lindur si një nevojë. Pra, janë një format bashkëpunimi midis qeverisë dhe biznesit për të gjetur një zgjidhje në mënyrë që kriza të jetë sa më e zbutur drejt konsumatorit. Të gjithë neve kemi marrë përsipër se cili me kostot përkatëse që të jemi pjesë e kësaj. Po e quajmë bord. Të kemi pjesë e kësaj. Patjetër që në vendosjen e çmimit ka kontestime sepse është e pamundur që të vendoset çmimi i njëjtë për secilën kompani. Dikush e ka marrë më lirë, dikush më shtrenjtë, dikun mesatare, njëri mesatarizon dot se ka pak stok, tjetri nuk ka, tjetër patjetër që ka një vështirësi, e cila po vjen drejt reduktimit për arsye se pak a shumë edhe çmimet në treg, në tregun ndërkombëtar po unifikohen. Mos harroni se ne e shohim thjesht u rrit çmimi në bursë, u rrit kjo. Nuk është rritur vetëm çmimi në bursë. Është rritur transporti. E dini sa kompani ju kanë ngelur mallrat pa marrë akoma? Ju kanë mbetur në Ukrainë, në Rusi, e në sa vende të tjera, sepse nuk ka kontejner sot, nuk ka forma dhe mënyra transporti. Nuk ka informacion sot konsumatori se sa nga prodhuesit
e shportës, e produkte të shportës, kanë lënë parat e tyre në Ukrajinë sot, dhe janë vlera shumë të konsiderueshme. Nuk vlen përmenden ato emra, se nuk ka kuptim, se është drejtë e tyre për ta thënë, e kujdo për kompanive, por ju them sinqerisht kanë mbetur atje dhe jemi përballë forcës major, pra përballë forcës mallore atje. To para janë të pamundura për të kthyer, se është gjendje lufte. Dhe këtë askush nuk e kupton se çfarë kosto është krijuar këtyre bizneseve. Po çfarë është kjo kosto vetvete që është krijuar këtyre bizneseve? Është një kosto e cila nëse do të reflektohet patjetër në aspektin social. Pse? Sepse këto biznese mund të shkojnë drejt falimentimit, por dhe qofse nuk do shkojnë drejt falimentimit, do shkojnë drejt reduktimit të aktivitetit tyre dhe përpasoj do kemi njerëz të cilët do largohen nga puna, do kemi problematika nga më të ndryshmet, para që nuk do hyjnë më nesër në shtet në të njëjtën sasi etj. Përsa i përket taksave tatime. Pra, kjo është një situatë që nuk është kaq e thjeshtë. Pra, dhe ato çmime që ne vendosim dhe gjithë kjo situatë që krijohet është një shumë më komplekse. Pra, ai board që është krijuar, në fakt nuk ka vetëm këtë funksion të vendosim një çmim, jo, dhe të kuptojmë çfarë po ndodh. Çfarë po ndodh? Çfarë shqetësime ka biznesi dhe si realisht mundet që strukturat shtetërore të ndërhyjnë për të zgjidhur dhe për të kontribuar jo vetëm për konsumatorin, por edhe për biznesin që të arrijmë këtë ekuilibër që kemi nevojë. Pra zbutjen sa më shumë të krizës. Kjo është logjika. Po faktin që disa kompani kanë bllokuar paratë e tyre në Ukrainë, kanë vështirësi financiare, duhet t'ju faturojmë qytetarëve? Duhet ta përballojmë qytetarëve? Jo, vërtet që faturojmë qytetarit, por ti bëj një pyetje. Në momentin kur ne veshkojmë dhe i themi atij që ti do të vendosësh kaq çmimin me detyrim, a është drejt? Në ekonominë e tregut është e padrejtë. Ta lëmë ekonominë e tregut, ta lëmë fare. Jemi këtu në këtë situatë. Ju jeni biznesmeni, keni lënë kaq para, i keni lënë atje, ju do të gjeni një zgjidhje të rikuperoni. Në dy aspekte është drejtë. Po, po, nëse ti, nëse më falni, nëse ju keni humbur, po themi disa miliona euro në Ukrainë, është e drejtë ma faturoni mua këtë gjë? Jo, nuk e. Çfarë duhet ta paguaj ju? Atë rregullon konkurenca. Unë nuk po ta kërkon njëri, nuk ja kërkon njëri konsumatorit që. Atë rregullon konkurenca, i lutem. Sepse nëse rriti çmimin do e gjejmë diku tjetër më mirë. Ju nuk ishit dakord në dy aspekte, thatë? Jo, unë isha dakord me fjalën e ti dhe thash nga do që ta kthesh. Nuk është drejt, po. Nuk është drejt, unë po mbështes fjalën e zotërisë në rastin konkret. Po të hymë si në kapitalizme, së është drejt. Nuk ka lidhe që ti të ta bësh këtu në bord. Sepse, ja po i themo zotërisë, janë dhe shumë shpenzime tjera që ne për momente nuk në shumë menja. Veç kur dhe bilanci financiar në fund fare, aty shef që kam lënë. Këtë pa bërë, këtë pa bërë, janë dhe shumë shpenzime të fsheta që bëhen. Dhe që ne nuk e dimë. Pra atë e vendosë dhe nuk është, do më thënë ajo që mund të dali dikush, do vendosë e shmim se ka lënë pare në Ukrajinë, sepse pa e bërë jetë puna i, edhe atë malë që ka, do t'ingelet, edhe do falimentoj. Do dhe nuk atë do të pranoj të ashesi me humbje, kësë të reja. Për shpikoj e problematikët nga më të ndryshme. Prefekt konkurencës, kuptore dhe të ndaj. Bordi për momentin është i parashikuar që tjetë tremujor. Kjo është logika. Nuk është, domethënë, të paktën deri në thellësi parashikohet paktën që për 3 muaj do të parashikohet që të ketë një farë stabilitet. Po, është e planueshme për këto 3 muaj, apo jo? Po, pak a shumë edhe ne kemi rënë dakord. Që ne për këto 3 muaj të jemi të gjithë bashkë të diskutojmë se si. Ju e përmendët pak më herët, është ngritur si shqetësim mungesa e transparencës në këto mbledhje të bordit. Nuk ka media, nuk bëhen transparente këto mbledhje. Edhe vetë zoti Braçe ka kërkuar që të bëhen publike mbledhjet, qoftë bordit naftës, qoftë bordit të ushqimeve. Mendoni që duhet të ketë më shumë transparencë, të bëhen të hapura, të shikojnë edhe qytetarët se si përcaktohet çmimi i naftës, i vajit, i miellit, i produkteve të tjera ushqimore. Shiko, patjetër që transparenca është shumë pozitive. Pastaj veshi që e dëgjon është problematiku. Do të ishte bër. Patjetër që transparenca është shumë pozitive, pra nuk ka asgjë të keqe, të janë gjithë prezant. Patjetër që do të jenë shumë profesionale mënyra e komunikimit dhe shumë e kujdesshme edhe për vetë dëgjuesit, për vetë popullin që të kuptojë çfarë po ndodh. Sepse shpeshherë ka një lidhje problematik shpeshherë këto situata që kur mediatizohen shumë fillojnë të kthehen në situata pak jo normale, se më shumë kanë dëshirë mediatizohen sesa realisht zgjidhin hallin, domethënë dhe kjo duhet parë me pak kujdes. Nuk e di nëse më kuptoni. Fillojnë bëjnë show kur vendoset kamera pastaj. Që do kujdes. Patjetër që duhet të ketë transparencë. Duhet të ketë transparencë. E kemi kërkuar, besoj do ta kemi në bordet e ardhshme të transparencë kështu. Besoj që kjo situatë zgjidhet. Nëse bëhet kjo transparencë, se si mendoni që publiku që e dëgjon këtë, mediat apo ndoshta edhe analistë të ndryshëm të situatës nuk do e kuptojnë qartë situatën? Shiko, sa i përket medias dhe analistëve mendoj që po. Megjithatë edhe media do të ndaja. Sepse kemi media korrekte, kemi edhe media jo korrekte.
të cilat pa patur asnjë gjë dhe fillojnë, domethënë, mora një informacion këtu atje dhe deri pafund besoj keni parë, na kanë bërë, nuk e di, domethënë, me oligarke, nuk e di se çfarë jemi bërë, domethënë, gjithë këtë periudhë. Sa që na pyesin dhe familjarët, më më a jetë në Indi apo? Ai më nuk. Po thatë që në Ukrainë ka nuk po mbillet aktualisht farat e lule diellit sepse për shkak luftës. A ka tregje alternative të vajit të lule diellit? Ku mund të zvendësohet kjo mungesë e Ukrainës? 20% e mbetur. Që do thotë që do jetë shtrëngisë maksimale. 20% e mbetur. Megjithatë, pritshmëria është që Rusia patjetër do ta përdorë rezervën e vet. Nuk dihet nëse çfarë do ndodhi me rezervën që ka aktualisht Ukraina, por e mesatarizuar i gjithë kjo, pavarësisht për një periudhë 2 vjeçare, sa shumë llogaritet, për sa kohë që gjithmonë del farë lidhje del në muajin shtator dhe prodhimi del në muajin tetor. Në këtë muaj tetor Ukraina s'do ketë prodhim. Normalisht. Atë do ndihet realisht pasojë e luftës. Jo, ajo mesatarizohet se të gjitha janë projeksione. Gjithçka projektohet. Del oferta shumë e vogël krahasim me kërkesën. Normalisht, duke qenë se kemi një shfazim të ofertës me kërkesën, pra dihet që bota ka marrë deri diye 100% të këtij vaji. Tashi nuk e merr më, do marrë 60%. Po, mund të shfrytëzojnë vende tjera, Spanja, Franca, Rusia për të ndjerë më shumë plantacione me lule diell. Për të rritur këtë, dëgjoj, shiko, ka dhe një problem, sepse është problematika e kulturave, pavarësisht se nuk ndoshta nuk janë specialistë i durr në fush, po problemet e kulturave nuk mund të themi dot, sepse ata kanë xha një kulturë të përcaktuar për atë sipërfaqe, nuk është se kanë një sipërfaqe tokë më tepër, dhe po shkojmë tash këtë që na kanë ngel dier këtu, po shkojmë mbi lule dielli. Është pa mundur domosdoshmë që përqendrohemi pak edhe për vajin, por gjithashtu edhe për grurin apo drithrat. Ku po furnizohet Shqipëria në këto momente dhe me çfarë çmimi? E nisim me një herë me vajin. Aktualisht me vajin janë një pjesë e furnizimeve kanë ardhur nga të prapambetura nga Ukraina, kanë qenë kontenierë të stacionuar në pozicione të dalë nga Ukraina apo të dhe kanë mbërritur në Shqipëri. Dhe kanë mbërritur në Shqipëri në këto momente nga Bullgaria. Është një furnizues tjetër, shumë pak nga Serbia dhe nga Hungaria. Janë sa përqind më shtrejnë të është marrë deri në këto momente që flasim, nuk po flasim për atere, sa përqind të parashikohet që më flasim, në fakt, ndryshimi të çmimit që ka qenë është në raport me atë që neve sot po e reflektojmë në treg. Pra do të thotë, se në kushtet normale, me sa është oferta sot, ne duhet ishim minimalisht neve në kosto mbi 400 lekë treja. Minimalisht, ne duhet ishim në kosto mbi 400 lekë treja. Ma atë që ka sot ofert, s'po them bursa, po çfarë do lloj tregu, se edhe bursa tani është bërë lëmshë e vaj le diellit, themi drejtën. Pra, në këto kushte sot jemi pak a shumë në këtë reflektim që kemi, pra në atë çmim që dalim me 299, por e mesatarizuar, duhet ta kuptojmë. Sepse ka momente dhe spote, po themi hyrjesh të shtrenjta, por që duke qenë se ka patur pak gjendje, secili nga është mesatarizuar dhe del në këtë çmim. Na kuptoj. Po për drithra deri gurun? Aktualisht ne po marrim, domethënë, nga janë bërë kontrata në Francë. Jam bërë kontrata në Argentinë, është parë në Kanada, më e prekshme atë si është marrë në Kroaci. Kroacia gjatë ka hyrë malli nga Kroacia, tashi po hyrë edhe nga Serbia, janë rreth 20.000 tonë malli që do livrohen si mas kontratave. Nësa për çmimi dihet. Çmimi është ndoshta jo me atë rritje që kanë këta eksponenciale, sepse këta janë prekur realisht, sepse gjithë ke në detin Azov dalit ato. Por për shumë të themi, një 20% e marrin më lirë Serbin. Kuptohet, është një mall, jo si, do më thënë, me ato të dhana si grurët e tjerë, po dhe ajo bënë të përzjerën e vetë, do më thënë. Nëse kam përshtypjen se edhe nga Serbia pak vështirë do jetë, duke qënë se zëtë vëtë jo, që Serbia, shprek që Serbia hapja të dhe shetë thosha, që Serbia, do më thënë, e cila kishte një muaj që kështë thënë që, më falë, 20 ditë që kështë thënë që do të hapë, si shtë hapë, po me sa diun, po ngarkohen kamionet të shti. Gjithata që kanë bërë kontrata, po marrin mallin, po le të themi me 70%, 60% më shtrejnë nga çe ka marrë përpara lufte, përpara luftës. Pa diskutim që, por gjithsesi është më lirë. Po nga më lirë se Franca, Argentina, më lirë se prapë më shtrejnë vjen. Më shtrejnë sepse është transporti. Kur e merrim nga Ukraina ose Rusia. Ukraina sot dhe Rusia janë lirë. Nuk krahasim me janë lirë, por nuk merren. Jo krahasim me Serbin. Serbia është më lirë prapë. Por aty nuk merr dot mall. Pastaj është ajo. Bursat që kanë dalë sot i kanë këtu, kanë dalë me 23 dollar më lirë se sa të tjerat, por nuk merr dot mall. Që nuk është thjesht në letër, nuk tani nga Argentina dhe Franca se janë pak kurioze ta di sa përqind më shtrenjtë marrim. Po ja, Argentina, Argentina për shkakun e ka, domethënë, vjen do themi ja ku i kam këtu, i kam shifrat. Po nuk ka nevojë kështu më i pa, domethënë Argentina shkon ke 400
sa dolar, do më thënë, por është transport i lartë. Shkon dhe në 70 dolar toni. Ndërsa Franca është vërtet 430 dolar, por është 20-25 dolar toni dhe kështu që njëta gjë asyetim dhe për Gjermaninë e të tjerët. Me këtë të Argentinës, sepse vlena e shpreha populore, është lirë kripa ndurës, po të vret qira e rrugës. Me gjithë është me lira. Do më thënë, në pjesën e pjesës lartë, do më thënë, në Kanada, në Amerikë, është më e lira në atë zonë. Një pyetje të fundit. Sa pritet të kemi vajin ne në tetor, kur të mos ke dal në treg vaj o këto lule diellet që duhet të mbilleshin tani në Ukrainë? Nuk do doja që të ia ta projektoja tani, sepse është një çështje që është vërtet kohë gjatë për të kaluar. Nuk e themi dot që nuk e themi dot, po e sigurt që do jetë më lart se ç'është tani. Diskutimi është që po, por nuk e themi dot. Po nuk e thon se po marrë lufta me esën, ka mundësi nuk i del fjala. Pikërisht. Po gjithsesi mbjelljet nuk janë bërë në Ukrainë, kështu që gjithsesi do ketë një farë lloji. Ka bërë diçka në zonën veriore, se është zona më e ftohtë, ka një ditë diçka. Shiko, le të them për grurin, ta kuptojmë. Gruri është i lirë aktualisht në Ilir. Relativisht, kuptohet. Flas në krahasim me pjesën tjetër të Evropës. Ka grur sa do duash atje, e kanë nxjerrë në bursë, por nuk e merr dot. Sepse është vendi i bllokuar. Le të shpresojmë që lufta të mbarojë me zotrinë. Në momentin që mbaron lufta, mund të depozitet atyre mund të dalin. Mund të dalin në treg. Le të shpresojmë që lufta të mbarojë më shpejt dhe ti heqim qafe sa më shpejt këtë problematikë. Diçka do më jepni të drejtën them, diçka në lidhje me një gjë të fundit. Për ta përmbyllur në gjë të fundit. Në lidhje me alertën që është për pjesën e gripit shpendë. Për alertën e madh që është bërë. Meqense shoqata jonë mbulon në këtë zonë, duhet të sensibilizoja, domethënë njerëzit që janë dy lloj biznesesh ke pjesa e rritjes shpendëve. Ke biznesin e prodhimit për mish, që do të thotë janë zoq dhe nuk janë pula. Hyn 24 orëshe dhe shkojnë në 60-70 ditë rriten, në atë moment therren. Dhe këto quhen zoq dhe janë të parezikshme dhe aktualisht sot. Po e kemi këtë çështje ne kemi seruar me ekspertët në studio që është i parezikshëm konsumimi i çfarë do të bëj pak gatuar se kanë dëgjuar ekspertët dhe nuk e kanë thënë këtë gjë. Nëse gatuhet në parametrave është i parezikshëm. Jo, mos u kapni ke gatim, pse ke gatim, i them për shkakun unë nuk e dua edhe 100 gradë atje. Po themi realisht. Sot nuk ekziston asnjë zog i sëmur në Shqipëri. Asnjë zog. Por kush janë ato? Jan pikërisht pulat e skartimit, ato që janë 24 orë në regjim për të bërë vezë dhe janë pula mbi 2-3 vjeçare, janë pula skartimi. E qartë. Domethënë kjo fjalë që them unë është edhe autoritetit kombëtar të ushqimit dhe autoritetit kombëtar të veterinarisë. E kemi bërë disa herë të sqarim këtu në studio. Ju falenderojmë që i sqaruat sërish qytetarët për këtë. Faleminderit. Është një alert i panevojshëm, domethënë. Është rëndësishme të sqarohet. Shumë faleminderit që kishim në studio, gjithashtu edhe ju, Sado.